Nëse e vërdeta del sot, a ke me mbrojt hala gënjeshtrat? Parashikimet e sodit vlejnë për Peshoren, Ujorin, Gaforin dhe Virgjëreshën. Dhe ata që janë të lindur me datat 4, 8, 11, 17, 21, 26 dhe 30. Këto janë parashikimet e ditës. Një ndjenjë faje të vjetër po del në sipërfaqe. Disa ndjenja që i ki shtyp po kërkojnë mu dalë edhe me marrë zanin e vet. Një person që i ke largu po mundohet mu kthy pa tregu. Të vërtetat që dalin sot kanë me ndryshu se si i sheh ti lidhjet. Je me dy mende, a me ia fal ose mu hakmarr. Sot ki mundësi mi shëru ata plagët që je tu i thanë vetit që nuk po të dhamin ma. Sot ke me kuptu se disa humbje nuk ishin humbje po ishin mbrojtje hyjnore. Në komente, për me afirmu, mundeni me shkrujt Unë liroj të kaluarën. Por mos harroni, jetoni, besoni dhe guxoni. Dyryu.